Me rastin e shënimit të edicionit të 4 të ditëve të alfabetit, Ministria për Sistem Politik dhe Marrëdhënie ndërmjet bashkësive në bashkëpunim me Institutin për Trashëgimi Shpirtërore Kulturore Shqiptare organizoi sesionin e dytë shkencor në ditën e 4 të ditëve të alfabetit, ku në fokus ishin dy studiuesi gjerman, Maximilian Lamberzi dhe John von Hahn. Në shekullin 19 dolën dy projekte në vitin 1824. Dy projekte të mëdha ishte Serbia e Madhe ose në Qertania dhe Megalejdea, të cilët në esencë kishin që të zhbënin elementin shqiptar nga Ballkani. Cilët ishin ata pushveprimet për të eliminu popullin shqiptar? Një ishte që të sulmonin historinë, se i vetmi popull që kishte kontinuitetin historik, gjusor, folklorin, edhe gjithçka pronar i Ballkanit ishin shqiptarët. Dhe albanologët gjerman pikrisht e nxorën gjuhën, e shtjelluan, i vun themelet e albanologjisë, e argumentuan historinë e pandërprerjes lirë-arbërore shqiptare të këtyre trevave, dhe ne sot kemi shkencat e albanologjisë. Nuk i bën shqiptarët këto gjëra, po i bën në gjermanët. Kumtesat e tyre prezentuan edhe Anton Nik Berisha me temën Maximilian Lamberzi për qarqet letrare shqiptare. Ylbersela me temën Hani dhe udhëtimet e tij në përviset e Drinit dhe Vardarit, Mimoza Kore me fjalorin e von Hani dhe mbështetja albanologëve në të.